Shes me korent. Kujtova se do të pëlqente. Pse? Çjamun. Shtëpiake. Të tjerat marrin trëndafila, parfume, darka romantike. Shes me korent. Nuk të siguron që ai do të zgjedh parfumin dhe jo fshesën me korent. Por të paktën do t'i kërkosh llogari për plot 1000 minuta. E jani në plus. Krijoni dyshën tuaj, Un plus ti, dhe përfitoni deri në 1000 minuta komunikim falas çdo muaj për një vit, sepse plus të përket ty.